Jemi rikthyer zërish në studio, me mua është bashkuar deputetja e Partisë Socialiste Lindita Nikolla. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumënesi zot Minja Nikolla gjeni këtë mëngjes me mua në 7:05. Për të bërë dhe një bilanc të situatës pas tërmetit dhe nëse kemi ende apo kemi tashmë një raport përfundimtar me situatën në terren, që sa janë shtëpitë të dëmtuara, sa banor janë jashtë, sa qëndrojnë ende në çadra, çfarë do të ndodh me ta? Kemi një bilanc apo është ende herët? Është ende erët për të thënë bilancin përfundimtar, sa kohë që grupet e verifikimit dhe vlerësimit të dëmeve janë ende duke punuar në terren. Megjithatë mund të themi që janë rreth 14.000 qytetarë që janë akomoduar, 4.100 diçka në hotele, 7.200 disa të tjerë në çadra, po ashtu në palestra dhe një pjesë prej tyre rreth 1.000 në Kosovë. Ky është një proces i vështirë, por është e rëndësishme të themi që ka kaluar një momenti i parë që kishte të bënte me akomodimin kushtet e emergjencës të plotë të qytetarëve në shtëpitë e dëmtuara rënd nga tërmeti, por patjetër që jemi në momente decizive të vlerësimit final të dëmeve nga grupet e ekspertizës e sigurisht edhe një procesi paralel që me cilën qeveria po punon, ai i ringritjes dhe i rëmëkëmjes gjithë shtëpive të dëmtuara. Keni një plan se çfarë do të ndodh pas dhjetorit, pasi her pas here edhe kryeministri Rama, por edhe ministri Vlosi, i cili është angazhuar në pjesën e hotelëri turizmit, kanë thënë që deri në datën 31 dhjetor, deri në ditët e para të janarit, do të qëndrojnë dhe në pjesën e hotelit njerëzit. Më pas edhe hotelet duhet bëhen gati për sezonin e verës. Çfarë do të ndodhë me këta? Është një proces që tashmë ka filluar në të tre qarqet, në Tiranë, në Durrës edhe në Lezhë, me bonusin e qirave, ku njerëzit dhe familjet të cilët shtëpive tyre rezultojnë të dëmtuara rënd nga tërmeti, i ofrohet bonusi i qiras për të akomoduar në një shtëpi me qira. Momenti tjetër, patjetër ka të bëjë me shpejtësinë me cilën po punohet për ndërtimin e shtëpive të reja kryesisht në zonat rurale, pra në fshat, atje ku banorët po jetojnë me çadra, për shkak sepse nuk duan të largohen nga pasuritë e tyre, toka, gjë e gjallë që kanë, dhe sigurisht edhe projektimi i lagjeve të reja që do të bëhen në lagj në Tiranë dhe në Durrës, të cilat po punohet me shpejtësi për hartimin e projektit, evidentimin njëherë e zonave ku do ndërtohen, bërjen e projektit dhe sigurisht fillimin e punës. Kjo kondicionohet padyshim edhe me ndihmën e madhe që Komuniteti Evropian, por jo vetëm, po japin për Shqipërinë. Kemi pasur një konferencë investitorëve në Turqi, në cilën kryeministri ka adresuar problematikën dhe nevojën për ndihmë. Sigurisht, një lajm i mirë i dhënë nga presidentja e Këshillit të Evropës që në janar në Tiranë do të bëhet dhe konferenca e donatorëve. Besoj do të jetë një ndihmë e madhe për Shqipërinë edhe një mundësi patjetër që investimet në cilat qeveria po harton projektet të bëhen të realizueshme. Kryeministri ka dhënë dhe një plan që brenda 2020-s shtëpitë në zonat rurale do të jenë të ndërtuar dhe në qershor të 2021-shit të gjithë banorët që kanë humbur shtëpitë e tyre për shkak të tërmetit do të akomodohen. Ka dhe një proces tjetër patjetër paralel, i cili do të pasojë, që lidhet me ato shtëpi apo pallate ku dëmet nuk janë klasifikuar të rënda, pra që shtëpia apo pallati duhet shëmbur, por janë dëmet të riparueshme për cilat patjetër duhet adresuar edhe ky moment i rëndësishëm nga buxheti i shtetit, që lidhet me projektimin njëherë, sepse nuk mund të punohet sërish pa një projekt rimëkëmbje në kuptimin e rindërtimit të dëmeve në ato pallate apo shtëpi ku këto nuk janë të rënda. Këto janë pallate të cilët janë para viteve 90 apo pas viteve 90? Natyra është e ndryshme, domethënë nuk mund të themi që janë vetëm para të viteve të ndërtuara para viteve 90, sepse kemi parë kryesisht në Durrës, por edhe në vende të tjera që edhe pallate të ndërtuara pas viteve 90 kanë rezultuar me dëme. Janë përgjigjur.
patjetër që prokuroria po vepron për gjetur edhe fajtorët nëse vërtet ka qenë dëm i shkaktuar nga forca e tërmetit apo është ndihmuar edhe nga gabime apo devijimet projektit ndërtimit të këtyre pallateve. Në pallatet e reja janë përgjigjur pronarët për të riparuar dëmet të cilat janë shkaktuar? Në dijenin time, po nuk ka qenë një përgjigje 100% kudo, por ka pasur reagime të ndërtuesve në Durrës edhe në Tiranë, por edhe në Lezhë. Zonja Nikola, përmendet pak më parë banorët të cilët janë në zonat rurale, të cilët edhe për shkak të baktive apo tokave të cilët kanë të vështirë dhe nuk kanë pranuar, kanë refuzuar që të shkojnë në hotele apo në njësi të tjera akomodimit dhe qëndrojnë në çadra. Deri në momentin që atyre do t'ju ndërtohen shtëpitë, rindërtohen sërish shtëpitë për restoranëve të tyre, ato do të qëndrojnë në çadra, se kanë parasysh investimin e dimrit. Po, dhe lejom të sjell këtu përvojën e këtyre ditëve gjatë punës edhe personale në terren në qarkun e Lezhës, ku Kurbini ka qenë më i dëmtuari. Kemi rreth 800 banor që jetojnë në çadra. Sigurisht me ata ne jemi duke punuar ku është e mundur qoftë edhe një pjesë e familjeve të përfitojnë bonusin e qirave për të transferuar në shtëpi më qira. Aty ku është e pamundur janë akomoduar në çadra dimrore, nën kujdesin patjetër edhe të personelit shëndetësor në mënyrë të vazhdueshme dhe padyshim edhe duke ndihmuar me ndihma ushqimore. Ka përfunduar procesi i zëvendësimit të çadrave në një masë të konsiderueshme, çadrave të para që ishin çadra verore dhe nuk ishin çadra të përshtatshme për të kaluar periudha të ftohta siç është periudha e dimrit, janë zëvendësuar. Forcat të ushtrisë, por jo vetëm, na kanë ndihmuar në këtë proces dhe shtabi operacional i ngritur në qarkun Lezhë, ashtu sikurse edhe në dy qarqet e tjera, punon non-stop 24 orë në mënyrë të përditshme, duke marrë raportet nga njerëzit në terren dhe ajo që është shumë e rëndësishme duke u përgjigjur të gjitha halleve dhe shqetësimeve qytetarëve. Ndjekim në mënyrë të posaçme, është vënë në dispozicion edhe rrugët e komunikimit, numra telefone, faqe online ku qytetarët adresojnë problematikat e tyre dhe ju përgjigjet në kohë reale. Sigurisht ka shumë për të përmirësuar sepse nevojat janë shumë të mëdha, këto janë zona që nuk janë dhe zona në vështirësi ekonomike, ndaj edhe ndihma dhe fokusi i punës duhet të jetë shumë më energjik dhe shumë më i madh. E kuptoj mirë. Ka pasur edhe nga ata qytetarë të cilët janë raportuar edhe në këtë ditë në edicionet e lajmeve, të cilët ndoshta nga situata pas tërmetit janë larguar direkt të afërmit e tyre, banesat e tyre mund të kenë dëmet konsiderueshme, por nuk kanë pasur dikë që të veti kontaktojë dhe t'i pyesi se si është situata. Ka një deadline qeveria se kur do të jetë mbulimi në totali të gjithë personave të cilët janë prekur, janë dëmtuar dhe të marrin një përgjigje se çfarë do të ndodhë me ta. Është vërtet qytetarët sa herë i takon kanë nevojë për një vendimarrje përfundimtare në kuptimin që shtëpia është e banueshme, ato mund të futen apo shtëpia nuk është e pabanueshme. Lejoni t'ju them që ky është një proces jo fort i lehtë, jo vetëm sepse dëmet ishin të plota, lejoni t'ju them që vetëm në qytetin e Laçit kanë qenë 51 deri tash i raportojnë 51 pallate me dëme të rënda, pa folur pasaj për Tiranën, Durrësin e kështu me radhë. Ndaj ka pasur dy momente. Momenti i parë në cilët ekspertët kanë vepruar ka qenë ai i emergjencës, pra duke identifikuar strukturën e pallatit, nëse ka pësuar dëme të rënda dhe menjëherë është punuar për evakuimin e banorëve dhe më pas grupet e dyta po verifikojnë se vërtet ky konstatim i parë qëndron, pra pallati ka dëmtime të rënda në strukturë dhe kostoja e përmirësimit apo e ndërtimit të këtij pallati te kalon koston e ndërtimit të një pallati të re për të kaluar pastaj në vendimarrjen e këshillit në shëmbjen e këtyre pallateve dhe sigurisht më pas për të vijuar në shtëpitë private të qytetarëve, të cilët me shumë drejt kërkojnë shpejtësi, por edhe koha fizike, grupet e punës të inxhinierëve janë në terren.
Besoj që tashmë është lehtësuar puna, sepse ato punojnë edhe në fal teknologjisë në mënyrë shumë më të strukturuar, më të detajuar, dhe ka një qendra qendrore operacionale, e cila në kohë reale merr të dhënat në mënyrë që vendimarrja e qeverisë të jetë e shpejtë dhe të jetë e unifikuar në të tre qarqet që janë në emergjencë. Ka pasur një raport i cili është bërë publik ditën e djeshme nga World Vision, i cili flet për një situatë shqetësuese të paktën ndaj fëmijëve, nga ata të cilët ata kanë intervistuar dhe të cilët janë në kushte të mira sepse janë vendosur nëpër hotele, kanë probleme të shumta me anksien, me stresin, me pasigurin. Gati 74% e fëmijëve të pyetur kishin simptoma të tilla. Është një punë në vazhdimsi edhe me psikolog dhe me mjek për të qëndruar afër, për të ndihmuar në një situatë vështirë, sepse po, është vërtet kjo që ju thoni, dhe unë dëgjova dhe raportin e World Vision. Patjetër, edhe në hotelet ku janë akomoduar qytetarë janë të instaluar psikolog, po ashtu dhe punonjës të shëndetësisë. Një detyrë e rëndësishme patjetër i takon shkollës, se tashmë ka filluar shkolla dhe mësuesët po punojnë në mënyrë specifike me programe, me protokolle të dedikuara kryesisht edhe kapërcimit emocional të kësaj situate. Patjetër mendoj që një punë e dedikuar dhe në mënyrë prioritare për fëmijët, por jo vetëm, do të bëjë të mundur kapërcimin edhe të këtyre situatave, pa folur pastaj edhe për ndihmat e tjera ekstra, akomodimin në shtëpi të re, të gjithë familjeve që kanë pësuar viktima nga tërmeti. Besoj që të gjithë bashkë do të mund ta kapërcejmë këtë situatë. Nuk është një situatë e lehtë, nuk është një situatë që kapërcehet thjesht dhe vetëm duke deklaruar do bëjmë këtë dhe atë. Është e rëndësishme që të gjithë jemi në terren të bashkuar me energji pozitive për të përçuar tek këta fëmijë, por jo vetëm, edhe tek prindërit e tyre, një moment bashkimi, një moment emocioni tjetër, duke dhënë ngjallur shpresë dhe besim se ne do t'i kapërcejmë këtë situatë. Është e mundur me donacionet, me ndihmat të cilat ne marrim nga partnerët, por edhe me ndërhyrjet në buxhetin e 2020-s që të bëhet rindërtimi i gjithë kësaj situate pas tërmetit, sepse ka pasur disa sugjerime nga opozita, ka pasur një paket me 5 pika ku këshillojnë që të merren në konsiderat nga qeveria, por gjithashtu edhe është hedhur ideja që mund të anullohen disa nga koncesionet apo PPP-t për t'i dhënë një zgjidhje më të shpejtë situatës. Unë nuk doja sërish futesha në këtë qertullim politik të kundërshtive që të kësaj apo asaj ide. E rëndësishme është themi që qeveria ka detajuar një program posaçëm. Prioriteti i prioriteteve është pikërisht kapërcimi dhe procesi i rindërtimit. Kemi një ministër të rindërtimit që është dedikuar, do t'i dedikohet çdo orë, çdo minutë vetëm këtij programi. Kemi një mbështetje të madhe të donatorëve dhe të miqve të Shqipërisë, pa folur patjetër edhe për bashkëkombësit tanë që kudo që janë treguar solidar dhe të ndjeshëm në këtë procedurë. Kemi patjetër edhe një komision emergjencash që punon paralelisht për të nxjerrjen nga situata e emergjencës. Jam e prirur të besoj që gjithë kjo gatishmëri e sparje e popullit shqiptar, bashkëkombësave shqiptar dhe patjetër edhe e partnerëve tanë, e inkuadruar edhe në projektin e qeverisë, do të bëjë të mundur që brenda vitit 2021, ashtu sikurse deklarohet, të kemi kapërcyer tashmë gjithë procedurat, ndërtimin e shtëpive të reja, por duke shënuar edhe një ringritje, sepse projektet e reja do të jenë projektet që do të japin gjallëri më të madhe Thumanës, Kurbinit, Kombinatit, Kino Studios, Durrësit, po ashtu besoj që më pas ne do dalim më të fort nga gjithë kjo histori e trisht në fakt që shënoi tërmeti 26 nëntor. Edhe një pyetje të fundit, zonja Nikola, pasi të kaloi kjo situata, le të themi emergjencës, pavarësisht se kjo pritet të zgjatet në kohë, ju përmendët 2021-shin dhe pasi të jepet një zgjidhje të gjitha familjeve të cilat janë prekur nga tërmeti 26 nëntorit me strehim apo edhe me ndihmën mjekësore nëse kanë nevojë. Do të ketë një rishikim më pas të gjitha atyre objekteve të tjera të cilat mund të kenë pësuar dëmtime ose ndoshta nuk mund të kenë pësuar dëmtime, por janë, le të themi, të predispozuar
propozuar që një situatë tjetër, në një tërmet tjetër të jenë të rrezikuara. Duhet ketë një tjetër këndvështrim edhe për qytetet të tëra të cilat mund të kenë ndërtesa para viteve 90 ose ndoshta edhe pas viteve 90 ku janë shkelur elementet e sigurisë ose ndoshta nuk janë rezistente për shkak të kohës. Unë mendoj që kjo që ndodhi patjetër që ka dhënë një mësim madh gjithëve ne, ndërtuesve, atyre që miratojnë projekteve, investitorëve, qeverisë, pse jo, për të ndjekur, për të pasur protokolle të reja të ndërtimit, për të bërë të mundur edhe ndryshime ligjore, pse jo, por patjetër për të parë edhe në zona të caktuara, për të vëzhguar ndërtesat se si janë nga pikpamja e qëndrueshmërisë sismike. Po, unë them që kjo situatë do të na shërbej për të rishikuar gjithë territorin e Shqipërisë për sa i përket ndërtimeve nga pikpamja e qëndrueshmërisë sismike. Ishte shumë kënaqësi që ishit të mëngjes me mua në 7:05. Faleminderit, do të shkoni në terren tani? Po patjetër, unë jam instaluar në Kurbinë, në qarkun Lezhë dhe çdo ditë jam aty për të bërë maksimumin e mundshëm, por edhe për të mundësuar që çdo nevojë që vjen nga terrenit realizohet, për të lehtësuar sadopak humbjet që kanë pësuar banorët e këtyre zonave. Faleminderit edhe një herë dhe ditë dhe javë sa më të mbar.